duhet të them dy gjëra. Si duket çdo opozitë për të bërë e rëndësishme, do ndonjë armik ose në qëllim. Ata jashtë parlamentit kishin Rama ik. Këta këtu në pas skandal me Damjani ik. Harron që në pushtet nuk sjell as sistemi, as gjë tjetër, as ligjërimi këtu në mikrofon që duket vetja sikur thua gjërat mençura, po të sjell vota. Megjithatë, nëse vjen Partia Demokratike në Komision të Reformës Zgjedhore, ne kemi thënë që dialogu nuk bëhet fjalë vetëm për ju, dialogu është dhe për opozitën jashtë parlamentare dhe atë trini si çeço do jetë ajo. Kur të vinë ata, patjetër, nga Rama ik, Damjani ik, unë ofrojmë si presidenti për vetëzgjidhje. S'ka problem fare. Kështu që mos keni merak.